Pothuajse të gjithë banorët e kanë normalizuar qasje negative ndaj Albës dhe kjo për mua është shumë shqetësuese, nisur që nga gjua kërcënuese që ato kanë, që të prekjet fizike, që tek degradimi i ullët dhe duke shkuar më pas tek etiketimet absurde që për mua po bëhen jashtë çdo kufiri dhe jashtë çdo norme në ato shoqëri, duke i quajtur dhe psikopate. Këto nuk janë lojra, nuk janë as pak lojra, edhe pse themi që janë në kuadër të lojës, këto janë raste të pastra bullizimi, siç ishte lagja që i bëri Labi dhe Benita në shtrat, ndërkohë që ajo po flinte gjumë, nuk e di kishte 48 orë, nuk e di sa orë kishte pa fjetur në gjumë, edhe të gjitha lojrat që Alba i bën kur ata janë zgjuar pa kaluar atë kufirin, edhe kufiri është kaluar shumë herë, por sidomos të orët e fundit, me të gjitha ato që po bëhet, duhet të tregojmë që shkojmë për te lojës, duhet të tregojmë që kemi dhe norma dhe duhet të veprohet, pres që vllai i madh të veproj dhe të sjellin atë shtëpi zarfe, jo thjesht për të censuruar banorët, pasi për mua ndëshkimi nuk është cencur, por është të vendosur shkufi, e të vendosur shkufi në një shoqëri si e jonja, që është shumë hallakam, që është shumë e brisht dhe që është shumë e shpërndarë në çdo gjë që shikon dhe në çdo gjë që ajo ballafaqohet me ekranin, për mua duhet një herë mirë që të flitet. Alba është lojtare, ka gabimet e saj në lojë, ka veprime të gabuara dhe në disa raste edhe ajo është bërë pjesë e lojës. Por një gjë është e qartë, në një gjuhë kaq degraduese dhe një gjuhë kaq banale, ajo kur nuk e ka përdorur, siç janë numëroj, nuk e di, gjërat më të ulta, më degraduese që prekën dhe dignitetin e saj femëror, siç ja bëri Toni. Dhe për mua i gjithë ky lloj përgjegjësimi që po bëhet në atë shtëpi ku edhe ajo urrëzua nga goditja që e bën me ujë dhe Klodi po gajaste me të tjerët, vetëm lëndrimi e ndihmoi që të ngrihet, është e qartë që duhet fritet dhe duhet dënuar. Pse duhet dënuar? Fatkeqësisht, vitet e fundit, por edhe këtë vit në Shqipëri, jemi ballafaquar me raste se si fëmijët vrasin njëri tjetrin, se si fëmijët nisur nga një lloj bullizimi, apo thjesht nga një fjalë pse më pe, pse të pash, kanë shkaktuar humbje jete. Por sidoqoftë, ngarkesa që Alba ka në atë shtëpi, nuk u kuptoj nga ana tjetër se si është aq e lirshme me ata edhe kur e kanë rrënjëzuar dhe kur e kanë poshtruar dhe kur i kanë bërë të 99-tat. Ajo ka treguar që është pjesë e lojës edhe për mua ata u ndjen të ofenduar kur ajo i etiketoi disa përdele, por ata janë realisht delet e Albas në atë shtëpi, po degradojnë, po përdorin gjuhë fyese, po përdorin përcaktime shëndetësore që nuk e kanë ata targetin për t'i përdorur, as për t'a quajtur skizofrene, psikopate. Kjo po normalizon, nuk e di çfarë nuk ka nxjerrur nga goja këto orët e fundit banorët, edhe kjo gjë sigurisht që është reflektuar dhe në reagimin në rrjetet sociale ku e mbështesin Albën dhe e dënojnë të gjithë këtë sulm të ulët që po bëhet karshi saj, të gjithë këtë lloj banaliteti kaq të rëndomtë dhe kaq shumë të ullët, jo vetëm në aspektin e lojës, por edhe në aspektin njerëzor, se nuk po tregojmë vlera as pak. Ajo me Toni nisi se Alba kishte fshehur lugot, ai degradoi me ato ofendimet e tmerrshme të llatarshme. Nga ana tjetër, prishi lojën që përqendronin ato shtretër që ja dha vëllai i madh, e sërish aty u gjuajt me ujë ndërkohë që po flinte nga Labi dhe nga Benita, ndërkohë ajo kur i bën veprimet i bën në gjëra që nuk janë personale të banorëve. Stiçi i saj është kthyer realisht në një nga faktorët që po i ndihmon në lojë dhe po i jep asaj të drejtë në disa raste, pasi ata po prekin në gjëra personale. Ajo nuk prek në gjëra personale. Deri më tani mund të ketë bërë gabimet e saj, por ajo prek në gjëra kolektive që nuk janë as të tyret, por janë të shtëpisë së Big Brother, siç janë peshqirët apo lugët. Se nëse realisht nuk do të kishte situata të krijuar nga Alba, nuk besoj që në atë shtëpi do të ishte shumë e ndjekur, apo do të kishte një lloj vëmendje, apo do të komentonin gjërat, se thjesht duke qëndruar nuk është se ka ndonjë interes publiku për të parë dhe për të marrë një lloj feedbacku nga loja e vet Big Brotherit. Deri më tani, Albën e kemi parë të qetë me këto situata, më pas kalon kohë me ta, qesh, është pjesë e grupit, por
ky lloj bullizimi në grup që po i bëhet pothuajse nga të gjithë banorët, edhe nga banori më ri, Ludo, me fjalë shumë ordinere, me fjalë shumë të ulta dhe me fjalë, se e tha fjalën, kjo është psikopate, për mua të premten e Big Brotherit në Prime, vëllai i madh duhet të reagoj, jo thjesht për të treguar qëndrueshmëri, jo thjesht për të ndikuar në lojë, siç u shpreha se ndëshkimi nuk është censur, por është kufi, edhe në një shoqëri të brisht, të hallakatur dhe në kaos, se e jona raste të tilla që i shikojmë në ekran e më pas thuhet që ekrani nuk është shembull dhe nuk sjell, le të themi, qasje të duhura, pra e normalizojnë çdo veprim dhe hajt më se është në kuadër të lojës. Jo, nuk është në kuadër të lojës kësaj radhe, duhet të jepet shembulli dhe duhet të flitet për të gjithë ata atje jashtë që ndoshta janë më të brisht, për të gjithë ata jashtë që janë në fundin e bangës në shkollë, që goditen, që pullizohen dhe që nuk e kanë atë forcën për ta kuptuar që është një lojë siç Alba e kupton dhe e loza atë lojë, por për të tjerët, se Big Brotheri nuk bëhet vetëm brenda shtëpisë, por Big Brotheri shikohet nga të gjithë, është një pasqyrim i realitetit, i karakterëve që janë pjesë të shoqërisë dhe e gjitha kjo duhet të shërbejë edhe për të ndërgjegjësuar dhe për të thënë kur është gabim dhe kur është mirë. Padyshim të që të gjithë këta që janë kthyer në një lloj dele të Albës që po bien prej provokimeve kaq minimaliste dhe po kthehen në të keqe kaq të madhe, nuk e di se çfarë do të bëjnë kur Alba të zgjohet dhe të bëhet një lloj ujku në thojza në ato lojë.